Pershendetje të gjithëve, kjo është doza juaj e internetit. Ky është një restorant ku pëlqejnë të hedhin salcë të zjarrt mbi hamburgerat e tyre. Ky longboarder pëlqen të udhëtoj me shpejtësi mbi 112 km në orë. Në rast se nuk e dinit, ju mund të blini një dron me flak helse të bashkangjitur. Një zhytës doli ball për ball me një peshkaqen të madh të bardhë. Ky qen ka frikë nga shkallët elektrike, kështu që I zoti e merr në krah. Ja ku janë disa pamje të mahnitshme që tregojnë bukurinë e Zvicrës. Ky është fundi I videos, shpresoj të keni mësuar diçka të re dhe shihemi sërish shumë shpejt. Pafshim!